Kampionati kategorisë superiore do të rindez motorët ditën e premte pas pushimit dimëror që zgjati më shumë se një muaj. Partizani dhe Kuks janë dy prej tre skuadrave pretendente për titull, të kuq kërkojnë fronin pas 24 vitesh, ndërsa Blut Verior synojnë titullin e parë në histori. Kapiteni i Partizanit Alban Hoxha dhe ai i Kuksit Rahman Hallaçi vlerësojnë gjendjen aktuale të ekipeve respektive duke premtuar betejë deri në javën e fundit. Mendoj se jemi forcu goxha me vlerjet e reja. Mendoj se kemi marrë lojtar ku kemi pas nevoj, është konsolidu ekipi dhe objektivin që ne kishim për kampion, e kemi përforcu akoma më shumë. Do ekip do ketë shumë vështirësi të marri dhe pikë me ne. Shof shumë ke ekipi im, nuk më intereson shumë që a bëjnë kundërshtarët. Kemi bërë pak levizin e mërkata dhe mendoj që është shumë mirë, mjaft e studuar dhe besoj që është mjaftushme me pak lojtar në këtë periudhë. Jemi gati për të filluar kampionatin. Mendoj që kemi bërë mirë në dy fazat e para, por kuptohet se nuk mjafton, sepse tani vjen më e vështira. Mendoj që kemi të gjitha mundësitë për të arritur qëllimin që kemi të parë deri në fund. Më pas portieri i Partizanit dhe mbrojtësi i Kuksit u fokusuan edhe tek sfidat e kësaj fundjave, ku Dema do të kenë përballë luftëtarin, ndërsa Veri Lindorët do të luajë në transfert kundër Vllaznisë. Luftëtari ka krijuar vështirësi çdo ekipi, kushdo ekip që ka shkuar atje. Kështu që mendoj se do ta kemi shumë vështirë, megjithatë siç e thash ne jemi ekip që kemi objektiva komplet ndryshe për kampion, kështu që nuk duhet ta nënvlerësojmë luftëtarin apo jo, por ne do të shkojmë vetëm për 3 pikët. Bluza Vllaznisë duhet të respektuar gjithmonë sepse është një ekip me histori të madhe. Pavarësisht se Vllaznia me atë që kemi parë ndoshta nuk ka bërë shumë investime në skuadër, por kuptohet ka një grup të mirë lojtarësh dhe duhet vlerësuar maksimalisht, sepse tani nuk të pret më edhe koha, sepse kampionati sapo vjen dhe ndeshjet ikin një nga një. Kuksi dhe Partizani aktualisht ndan nga vetëm një pikë në renditjen e kategorisë superiore.